Spak thot se ka arritur që të provoj se pas 6 vrasjeve dhe 16 ngjarjeve të tjera kriminale të ndodhura në harkun kohor 2018-2021, që ndron një organizatë e mirë organizuar kriminale, e drejtuar nga vëllezërit Elbasanas Franz dhe Hajdar Çopja. Prokuroria e posaçme njofton se hetimet kanë provuar se kjo organizatë kriminale dallohet për shkallën e veçantë të strukturimit, qëndrueshmërisë, kozjatës së saj, qëllimit për kryerjen e disa veprave penale dhe fuqisë së saj financiare. Dyshoj se veprimtaria kriminale e dy vëllezërve daton rreth viteve 2006-2007, fillimisht si shpërndarës në sasi të vogla të kokainës. Me kalimin e viteve ata u fuqizuan shumë nga shitja dhe trafikimi i drogës dhe zgjeruan aktivitetin e tyre edhe në vende të tjera të BE-s, sidomos në Belgjikë dhe Holandë. Deri para vitit 2018, organizata e drejtuar nga vëllezër Çopja dyshohet se ka bashkëpunuar edhe me Endrit Alibein, e ekzekutuar në atë që njihet si masakra e Bërdashishit në Elbasan, ku mbeti vrarë dhe shtetasi Arben Dylgjeri dhe një shtetas turk. Spak thot se eliminimi i tij është bërë nga vrasës me pagesë të porositur nga vëllezër Çopja. Veç kësaj ngjarje, prokuroria e posaçme fajson organizatën e drejtuar nga dy vëllezër Çopja dhe për tre vrasje të tjera, më konkretisht vrasjen e Klevis Kaplanit në Sinaballaj të Rogozhinës, vrasjen e Klevim Bahus në fshatin Brosh të Elbasanit dhe vrasjen e Andi Zylyfit në fshatin Përparim në Peqin. Organizata e drejtuar nga vëllezër Çopja dyshohet se qëndron pas të paktën 16 tentativave vrasjesh në vend, si dhe pas grabitjes së 3 milionë eurove në rinas. Prokuroria e posaçme thotë se gjatë hetimeve ka zbardhur edhe skemën e pastrimit parave që investoheshin në pasuritë paluajtshme në Elbasan, Tiranë dhe Durrës. Një tjetër rrugë ishte edhe hapja e kompanive në emër të lidhjeve shoqërore të vëllezërve. Franz Çopja thot spak në raste të përsëritura ka realizuar transferimin e vlerave monetare të konsiderueshme cash nëpërmjet përdorimit të zyrave të këmbimit valutor brenda dhe jashtë vendit, duke ia dërguar personave të tij të besuar me qëllim ndërmjet të tjerave, edhe kryerjen e pagesës së vrasjeve të porositura si dhe kryerjen e investimeve për llogari të tyre në Shqipëri dhe jashtë saj. Gjatë operacionit spak ka sekuestruar prona dhe llogari bankare me vlerë 1 milion euro.